Projekti për ndërtimin e hecit të Moglicës është në fazën më intensive të tij. Pas përfundimit dhe vendjes në punë të hecit të Banjës, Hec Moglica do të jetë i dyti hidrocentral që do të ndërtohet mbi lumin Devoll. Lartësia e digës së Moglicës do të jetë 150 metra dhe është një nga digat më të larta të llojit të saj në botë. Ajo do të lidhet me centralin e prodhimit nëpërmjet një tuneli 11 kilometra të gjatë. Punimet në 16 kilometra tunele janë të përfunduara në masën 80%, ndërsa punimet për ndërtimin e digës janë në vazhdim. Deri më tani ka përfunduar ndërtimi i shkarkuesit të digës dhe janë duke u hapur themelet e saj. Aktualisht janë investuar rreth 150 milion euro për ndërtimin e Hec Moglicës, çka përbën thuajse gjysmën e investimit. Administratori i njësisë Moglicë, Arben Dulelari, thotë se ky projekt madhor ka ndikuar mjaft në përmirësimin e jetesës së banorëve të zonës, por edhe në punësimin e tyre. Projekti i ndërtimit Hec Moglicë është në pikun e punës. Kanë përfunduar tunelet anësore dhe shkarkuese. Është ndërtuar një paradigë dhe është hapur bazamenti i digës ekzistuese. Tashi po vazhdojnë që të bëhet bazamenti dhe bërthama e digës me përbërje asfalto beton. Gjithashtu po vazhdojnë diga dhe tuneli kryesor, që është futur dhe makineria TBM që vazhdon punën për rapjen e tunelit kryesor. Ndërkohë gjithë ky projekt i madh, a ka sjellë edhe punësim për zonën e Moglicës? Sigurisht, ndërtimi i këtij projekti të ecit Moglicë ka sjellë punësime dhe ka sjellë përmirësime në të ardhurat e familjeve të komunitetit të Moglicës. Kemi rreth 50 banorë të punësuar nëpër firmat kryesore që punojnë për ndërtimin e ecit Moglicë. Disa nga banorët shprehen se janë punësuar pranë firmave që janë duke ndërtuar hidrocentralin e Moglicës, por disa të tjerë nuk ndajnë të njëjtin mendim sa i takon përfitimeve të zonës së Moglicës nga investimi madhor që është duke u kryer. Burri është roja të poshtë. Të kërna që jemi, po 300.000 lek neve që jemi 6 vetë në familje, nuk kanë të qatë në pejë. Pjesa me madhe punëtorve, e banorve të Moglicës nuk kanë një familjar të punësuar. Sigurisht, këtu punëtor për specialist për shofer ka, për këthim hekuri, për beton, këto që janë punë të thjeshta. Them që në base nuk është interesuar njëri fare. Disa firma kanë ardhur, asë një nuk punësohet. Më shumë janë punësuar nga Gramshi, nga ose përgjigja që më është dhënë mua në kur jam interesuar tek kompania, më është thënë që shiko, punëtorët nuk janë provizuar së pari dhe së dyti shoqërit nën koncesionare i marrin vetë punëtorët e tyre. Projekti i kaskadës së Devollit është një nga veprat e rëndësishme energjetike për Shqipërinë, me një kaskadë prej dy hidrocentralesh, atë të Banjës dhe atë të Moglicës. Në tërësi, kjo kaskadë me të dy hidrocentrale do të rrisë kapacitetet energjetike të vendit me 17% më shumë dhe do të prodhojë energji të pastër.